Një ndër filmat më të dashur shqiptar, Kapedani, do të jetë filmi i radhës që do të restaurohet dhe do të shfaqet për publikun evropian gjatë Festivalit të Cannes në edicionin e 5 të programit Sezoni Filmave Klasik. Sezoni Filmave Klasik është një seri shfaqjesh kinematografike falas të krijuara për të tërhequr audiencën më të re drejt trashëgimisë sonë të përbashkët evropiane kinematografike. Programi synon të rrisë ndërgjegjësimin për punën e arkivave europiane të filmit, duke lidhur publikun me historinë e kinemas dhe duke bërë të kuptojë rëndësinë e ruajtjes së filmit. 22 arkiva filmash nga 21 vende europiane do të marrin pjesë në sezonin e filmave klasik, mes tyre edhe arkivi qendror shtetëror i filmit. Secili arkiv ka përzgjedhur një film ose përmbledhje filmash nga koleksioni i tyre për të restauruar dhe shfaqur. Filmi i përzgjedhur nga arkivi qendror shtetëror i filmit në edicionin 2024 është Kapedani, i regjizorëve Muarem Feizo dhe Fehmio Shafi. Është viti i tretë në të cilin aplikojmë dhe besoj do jemi fituese. Mbas lulkuqeve mbi mure kemi marrë kaq shumë komplimenta nga projekti dhe ato vërtet kanë shkruar që me zor presim titullin tjetër, kush do jetë titullin tjetër shqiptar. Kështu që shpresoj që ne do të shkojmë me Kapedanin këtë herë, një film shumë i dashur për ne dhe një film që i cili do tërheqë shumë kuriozitet nëpër festivalet ndërkombëtare. Kështu që besoj në maj në festivalin e Cannes ne do jemi prapë fitues për të realizuar këtë projekt të mrekullueshëm në Season of Classic Films. Shumica e filmave që do të shfaqen përpara publikut evropian në sezonin e filmave klasik janë restaurime të reja digjitale dhe disa nga shfaqjet do të përfshijnë elemente dinamike, si shfaqje muzikore live dhe sesione interaktive edukative. Të gjithë filmat do të jenë në dispozicion me titra në anglisht. Sezoni filmave klasik do të prezantohet në 20 maj të këtij viti në pavionin e Bashkimit Evropian në Festivalin e Cannes, ku Shoqata e Kinematekave Europiane do të zbulojë detajet të programit të ri që zgjat nga qershori deri në dhjetor 2024 me shfaqje në kinemat europiane dhe në internet. Filma shqiptar të restauruar dhe të shfaqur nga arkivi qendror shtetëror i filmit me programet e mëpashme të sezonit të filmave klasik janë Vdekja e Kalit, koncert në vitin 36 dhe Lulkuqet mbi mure.